kjo deklaratë e Trumpit, duke qenë se zgjedhjet prezidenciale amerikane nuk janë shumë larg, dhe madje në Bashkimin Evropian tashmë një pjesë e diplomatëve evropian po flasin edhe për një skenar post Biden, pra nëse Trumpi do zgjidhet president, si do të reagojë politika evropiane. Dhe siç e dini, jo më larg se para disa ditësh pati një takim të presidentit francez, të kryeministrit gjerman edhe të kryeministrit polak për të reaktivizuar atë që quhet trekëndshi i Weimarit. Pra, Europa, nëse Trumpi do të vinë në shtëpinë e bardhë dhe do të ruajë këtë qasje strategjike në raport me Evropën dhe me NATO-n, do t'i duhet të rimendojë për një mënyrë tjetër për të mbrojtur, po edhe për të rivendosur pozicionin e saj në marrëdhënien ndërkombëtare. Dhe këtu ngrihet pyetja, a është SHBA jashtë NATO-s një ëndërre e Donald Trump sa skenar real është? Dhe çfarë ndodh me fatin e NATO-s, pashtet dhe bashkuarat Amerikës gjithnjë duke marrë të mirëqen faktin që Trump rikthehet në shtëpinë e bardhë? Apo këto deklarata mund edhe t'i kushtojnë gjatë fushatës? Më që sot jemi në ditën e të dashuruarve, Kissinger i përdorë një shprej interesante, që në politikë dhe në dashuri lejon gjitha. Në një farë kuptimi, për te kësa ironie që unë po bëj, doja të thoja që deklaratat e Trumpit, pra kandidatit për presidentin e Shtetëve Bashkuara të Amerikës, nuk janë deklarata të papërsëritura. Pra që gjatë kohës që ishte president, pra që në mandatin e parë në 2016-2020, ka pasur disa raste, madje në një rast kur ai e shprehu hapur këtë qëndrim të tij për ekzistencën ose mos ekzistencën e NATO-s, presidenti Macron atko hodhi idenë e një pavarësie strategjike, më pasu përkthye në një tokë fjalës që e quajti autonomia strategjike e Bashkimit Evropian, madje duke hedhur idenë edhe për një ushtri evropiane. Pra, të tilla ngacmime apo provokime, nëse do t'i quaj kështu nga ana e Zotit Trump, janë natyrshme kush ka parasysh dhe karakterin e tij. Ai është një politikan atipik, për nga mënyra se si është ndërtuar edhe si karakter individual, dhe këto e thonë mjaft prej analistëve, gazetarëve, etj. Por skenari që përmendët për një NATO pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një skenar ende hipotetik, një skenar i cili nuk e ka të parashikuar çfarë do ndodhi në rast se dikush në shtëpinë e bardhë, pra qoftë ky një president Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç mund të jetë Trump, do ta marrë këtë vendim, i cili mund të krijonte natyrisht një përshtjellim gjeopolitik dhe gjeostrategjik. Po jo më kot, unë përmenda pak më parë faktin që vetë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, pavarësisht se nuk janë të unifikuara, po vendet kryesore që e përbëjnë atë tashmë pas largimit të Britanisë, siç është Franca, Gjermania, deri diku dhe Italia, pavarësisht se Italia ka një peshë pak sa më të lehtë edhe për shkak situatës brendshme politike, por në rastin konkret Polonia, që është një vend shumë i fuqishëm dhe në kufi me Rusin, po mendojmë për një skenar të tillë. Pra skenar që në qoftë dhe kjo është skenari më ekstrem, pra një largim ose një shpërbërje, po theme, e traktatit, ato do të mendojnë për një plan B, i cili naturisht do të kërkonte një qasje komplet tjetër, strategjike, politike, qoftë përse i përket buxheteve të mbrojtjes, dhe ju si që dini tashmë ka një levizje që por i gjallëron dukshëm shpenzimet ushtarake edhe në vënde që deri dje shqueshin për shpenzimet ulta, si që është Gjermania, apo tashmë në vizitin që bëri presidenti, që bëri kryeministi Gjerman në shtëpinë e bardhë, para disa ditësh, u theksua që Europa ka nevojë ta rishikojë strategjinë e saj të shpenzime për mbrojtjen apo armatimin. Dhe në tërsi e gjithë situata ndërkombëtare sot, konflikti në lindjen e mesme, konflikti që tashmë po hynë në vitin e tretë midis Rusisë dhe Ukrainë që është në kufit lindor të Bashkimit Evropian, natyrisht por i sjell në vëmendje skenar të tjerë, të cilët nën kuptojnë që tashmë dividendi i paqes që ka përdorur Europa për gati 70 vjetësh duhet ripërdorur në një formë tjetër. Gjithsesi do të jetë një dinamik ngjarjesh që do ta vendos këtë që ne po flasim sot.